Mirë, do të flasim rreth kësaj rezolute, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Kosova analisten Afrodita Maliqi. Zënja Maliqi, përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Parlamenti Europian ka avancuar në fakt me qasjen apo me atë se si ka përshkruar marrëdhënien mes dy vendeve deri tani duke kërkuar njohje reciproke dhe duhet kujtuar se në atë parlament janë edhe deputet nga vende që ende nuk e njohin. Si e shikon këtë zhvillim? Realisht që është për herë parë, ashtu si që the ti, një avancim i shteteve evropiane, ku në një rezolutë të Parlamentit Evropian putet edhe fjalia që në fund të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë të ketë një njohje reciproke. Dhe më thonë, ma herët nuk është dëgju kjo, të faktën unë nuk e di ose nuk është që kemi dëgju, dhe kjo është realisht një avancim e retorikës evropiane, është shumë e mirë ku një retorikë e tillë, ku një fjali e tillë, fillon të timloj dhe fillon të thuat edhe nga ligjvanës me rëndësi si qanë, si që është Parlamenti Evropian. Ne sot e kemë përcjellë me shumë vëmendje seancën edhe rezolutën, kur është miratur rezoluta për Kosovën, për shkak se jemi në pritje të liberalizimit edhe të vizave, pavarësisht që ne në Kosovë jemi skeptik dhe me një parë forme i kemi humbur shpresat ose kemi humbur besimin se do të ndodhë një gjë shumë shpejt, mirë po të e pa trendin dhe si me thonë gjuhën evropiane që ka ndryshu këto ditë dhe javët e puntit karshi Kosovës dhe karshi liberalizimit të vizave, jemi një qik optimist, me gjithatë rezoluta e sotit është diçka një avancim i madh dhe thjesht ka qenë befasi për neve që të futet sidomos fjalia që në fund të bisedimeve Kosova dhe Serbia të ketë një njohje reciproke dhe ashtu si që cekët edhe ju, kur e dim se pjesë e Parlamentit Evropian janë edhe shtete që nuk ende nuk e njohin në Kosovën. Si që është dhe Slovakia, nga vjen edhe raportuesi për Serbin që duke që e ka pranuar tashmë këtë realitet ndryshe. Por, pavarësisht se kënë është një dokument që nuk është i detyrueshëm për të zbatuar, por a mund të ketë një impact tek vende që se ka njohur duke parë ligjvënësit e tyre që kanë avancuar dhe janë pro njohjes tashmë pak kufizim të shtetit Kosovës? Është pak që rezolutat nuk janë obligative, edhe nuk është obligative për bashkimin evropian ose për shtetet antare të bashkimit evropian. Me që thatë, ne i pamë disa vjallime shumë porta sot në parlament aty e pamë fjalimin nëse e keni për cilë, fjalimin e deputetit të Austriak, pashtu edhe të Spanjës, edhe unë menoj që do të ketë impact, gjuha retorike ka ndryshu, nështë ta ka ndryku pak edhe në agresioni rusë në Ukrajinë, me që thatë e kanë pa që, më thonë për herë të parë, shojmë se një eurodeputet sot përmen që Kosova është ndërtu në bijakon, të përthonë, nuk një një pa ma herë të fjali dhe këto fjali me kaq në favor të Kosovës në për sesionet të tila. Unë besoj dhe po besojmë që do të ndikoj, janë disa shtete, antarët e bashkimit evropian që kanë ashta, janë shumë të afërta me Rusinë edhe me Serbinë edhe që kanë edhe problemet vetat, shteteve të vetat që nuk dojnë me hy në njënjën, me njohë Kosovën sepse mendojnë që sjellin probleme më nëna shteteve tyre si që është për shembull Spanja. Me gjithatë, besoj që do të ketë një impact dhe duhet të ketë një impact për ndryshe Kosova, njerëzit në Kosovë do vazhdojnë të zhgënjenë në mëtej në bashkimin evropian, sepse mos harrojmë se Kosova ka vite që e ka i ka plusu kushtet për liberalizimin e vizave dhe vazhdimit çdo vit neve na thuhet se këtë vit do t'i keni, këtë vit do t'i keni, dhe kur vjen fundi ne vazhdojmë të tjetë rëndë gjatë para ambasadave. Qëfar ka ndodhur? Nuk ka qënë aftë Kosova që t'i bindë të gjitha vëndet antare, pasi është vendimarja e tyre, fjala e fundit për këtë, nuk ka pasur një diplomaci aqë të fort, sa duhet, apo qëfar ka ndodhur dhe tani? Jo, unë nuk besoj që Kosova nuk ka qënë aftë. Kosova ka qënë aftë mi përmbush kushtet. Ne vitin 2018, 2017, Kosova i ka përmbush udhërëfysin komplet që ka qenë për liberalizimin. Mirë po ka qenë lobimi maj madhe i Serbisë, ka shi shteteve tjera që mos me njohë Kosovën. Serbia ka lobu vazhdimisht edhe për që njohje, si lema për
njohje tjera. Dhe si që thash më herët, shtetet kanë aprësi shumë të madhe dhe kanë miqësi ndoshta me ose kulturës e diçka të ngjashme që i lidh më shumë me Serbinë. Po zonja Maliqi, ju e dini që vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë misionet e tyre dhe ky është një problem që ndodh në Bashkimin Evropian, që ndryshe thot Komisioni dhe vendet anëtare kanë raportet e tyre në këtë që deri diku kanë përmbysur të paktën rastin e Shqipërisë shumë herë raportet e Komisionit Evropian. Po. Poi, edhe fakt, tash e patëm edhe rastin e Shqipërisë para një jave, para dy, kur ndodhe ajo që ndodhe. Po nuk mundemi me thonë që është problemi i lobimit të Kosovës, sepse realisht Kosova nuk është që nuk ka lobu, ose nuk është që nuk ka punu për njoje, mirë po nuk është, ato janë probleme që thjesht ti vetëm pak kohë e kemi që Holanda, për shembull, ministri punëve të mbrojtjes, përderisa Holanda një herë shtetin e Kosovës, ndërkohë që kemi atje që kundërshtojnë liberalizimin e vizave të Kosovës. Do të thonë, janë probleme ose janë deklarata të tyre që nuk e di as vetë, nuk di më shpjegu në çka mbaren ato, ose në çka konkretisht bazon ato deklarime ose ato vendime të tyre, po thjesht nuk është problemi i Kosovës. Realisht diplomacinë më të fortë kemi pas para 2-3 vite se sa që kemi tash nuk është që kemi një diplomaci të fortë realisht prej që kemi një qeveri të re në Kosovë. Për shpresojmë që bashkë me retorikën të ecë paralelisht edhe vendimarrja në favor të Kosovës. Po mirë, po janë gjërat, janë zhvillimet globale që kanë erë ndryshojnë edhe çasjen e vendeve evropiane krahasim Kosovës. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit të juve.